Rënja e regjimit komunist në vitin 1990 dhe vendosja sistemit demokratik u mendua se do të pasoj nga një begati në jetën e shqiptarve, por historia tregoi të kundërtën. Iniciativa e lirë dhe politikat ekonomike në Shqipërinë pas viteve të komunizmit veproni në kaos pa pasur një filozofi të qartë mbi sistemin kapitalist. Në takimin organizuar mbi lirinë ekonomike, filozofi britanik Roger Scruton gjykon se ky kaos ishte pasojë e sistemit të egër komunist që prishi lidhjet midis njerëzve, qofshin ato emocionale apo tregtare. I am of the view that the state should indeed play a part in a modern economy, providing opportunities to those who would otherwise be deprived of them, but opportunities rather than assets. Poor people should be helped to find employment, not paid for refusing to work. The system of benefits should be conditional on self-help, and private charities for the relief of poverty and the provision of health care should be encouraged. Enver Hoxha's assault on religion in this country was also an assault on charity. Destroying churches and mosques, he destroyed along with them the networks of support that enabled people to help their neighbours and to cope with adversity. Those networks are much more important in the end than any state-controlled benefits and healthcare system, since they recruit the best of human feelings and heal the wounds of society through the good feelings that bind us to each other. That is the ideal to which we should be moving, and it is the ideal that, for me, is the heart of the conservative message. Shqipëria mundi të hyjë në rrugën e ekonomisë së tregut vetëm pas viteve 2000. Por hyri në mënyrën e gabuar duke ndërtuar një kast politike dhe ekonomike që u pasurua dhe pasurohet në emër të së mirës publike. Kjo prodhoi një shtresë të arsyequr kapitaliste e pabazuar në konkurrencën e ndeshme dhe sistemin ekonomik të vlerave. Për këtë ankohet edhe lideri i opozitës së sotme Lulzim Basha, i cili është pjesë e njëjtës kast politike dhe ekonomike. Ndonë se në komponentet të saj kryesor ka dy parti që emërtohen apo vetë emërtohen socialiste. Në fakt, në këto dy vite gjysëm, nuk ka demonstruar asgjë socialiste në kuptimin klasik të fjalës, nga një majorancë e cila sot ka instaluar në Shqipëri një shtet kleptokrat të inkriminuar dhe me tendenca të forta të totalitarizmit. Taksat janë rritur, s'ka diskutim. Aksizat, tarifat janë rritur. Por parat nuk përfundojnë. Në arkën e shtetit. Parat vidhen dy herë. Një herë në dogan apo në tatime dhe çfarë mbetet ndahet përsëri mes qeverisjes dhe klientelës saj oligarkike, një grusht njerëzish, të cilët vetëm vitin e kaluar, sipas burimeve zyrtare të institucioneve shqiptare, futën në xhepat e tyre 1/3 e të ardhurave të shtetit. 1/3 e buxhetit të shtetit. Zgjidhjen e kësaj situate kreu i opozitës se e shet tek mirë qeverisja dhe vullneti i saj për të ndërtuar një shoqëri më të drejtë, si në aspektin ekonomik ashtu edhe në atë politik. Reforma në drejtësi të nisur më aq ngulm nga faktori ndërkombëtar, Basha e cilëson si një utopi nëse nuk ndryshon koncepti i qeverisjes. Sfida është e madhe, po sfida fillon me ndryshimin politik. Është utopi të mendosh ndryshe. Nuk do ta ndryshojnë gjyqtarët pas vettingut apo pas reformës politikën. Politika duhet marrë leadershipin në ndryshimin rrënjësor të mënyrës funksionimit të këtij shteti, në tipit një republike të re, ku në themel që ndroj logaridhënia, përgjegjshmëria. Restaurimi i demokracisë është një përpjekje shumë më e madhe se reforma në drejtësi, për cilën, sigurisht, opozita është sot e gjithë ditën faktori më i interesuar. Gjatë diskutimeve në forumin e Tiranës për lirinë ekonomike, foli edhe kryetari i dhomës amerikane të tregtisë Mark Crawford, i cili vuri në dukje klimën jo të mirë për investitorët e huaj në Shqipëri, gjë që tregon se kapitalizmi në vendin tonë akoma nuk është vendosur sipas parametrave të modelit ekonomik perëndimor. Në këto kushte, pyetja se kur do të vendoset kapitalizmi në Shqipëri mbetet ende pa përgjigje.